Në të dielën e 5 të Pashkëve, besimtarët e krishterë ortodoksi referohen ka përcimit të ndasive që ekzistojnë brënda shoqërisë njerëzore. Zoti Jezu Krisht takon gruan Samaritane, bisedon me të dhe i shpall mesazhin e shpëtimit gjatë udhëtimit nga Jeruzalemi për në Galile. Jezu Krisht u tregoi apostujve të vet, por edhe gjithë njerëzve se pavarësisht ndarjeve dhe shkaqeve të tyre, ndasit mund të kapërcehen kur njeriu njeh të vërtetën, vlerën e njerëzit dhe gjithçka që rrethon, dhe këto njohuri i bason në diturin, fuqin dhe dashurin e Perëndis. Në bisedën e ti me gruan Samaritane, Jezusi pikë së pari ka përceu konceptin e gabuar, jo vetëm judaik, por në gjithë botën, të diferences midis mashkullit dhe femrës. Ky koncept theksonte sundimin e burrit ndaj gruas. Me anë të takimit dhe bisedës me gruan Samaritane, Jezu Krishti na tregon se aftësia e gruas për të perceptuar mesazhin e shpëtimit mund të jetë ndryshme nga e burrit, dhe kjo ndodh për shkak të ndryshimit që ekziston midis burrit dhe gruas, por nuk është më e pavlerë dhe më e paaftë se burrit. Ashtu si burri, edhe gruaja mund ta kuptoj mesazhin e shpëtimit, ta përjetoj dhe ta përcjell në të gjithë botën. Kjo grua njihet në botën e krishterë si shën fotinia, kujtimin e së cilës e kremtojnë më datë 26 shkurt. Në bisedën me gruan Samaritane, Zoti Krisht goditi gjithashtu ndarjen e madhe që ishte krijuar midis judenjve dhe Samaritanve, e ngjashme kjo me ndarjet midis popujve fqinj. Këto ndarja janë ngritur mbi interesat momental. Arsyeja e ndarjes midis judejve dhe samaritanve ishte se këta të fundit ishin përzier me popuj të tjerë, dhe kështu për judejnët ata ishin një popull i papastër dhe kishin humbur identitetin e tyre hebraik. Madje ndarja u bë që madhe sa që nuk konsideroi më një popull i ndryshëm, por një popull armik dhe që nuk mund të besonin, kuptonin dhe përjetonin shpëtimin nga Perëndia. Por gruaja samaritane besoi tek Jezu Krishti, siç besuan dhe samaritanët e tjerë, të cilëve u foli ajo grua. Ndarja tjetër që tronditi Jezu Krishtin ishte ndarja morale. Gruaja samaritane deri në atë moment ishte pamoralshme, por pas takimit me Krishtin, jeta e saj ndryshoi, duke braktisur jetën mëkatare, ajo u bë shpallse e fjalës së Perëndis deri në martirizim. Ndërkohë, besimtarët e krishterë katolik në të dielën e 6 të Pashkëve janë mbledhur për të kujtuar madhështinë e Shpirtit të Shenjtë, i cili nuk bën dallime mes njerëzve. Njerëzit duhet ta duan njëri tjetrin, sepse dashuria vjen pikërisht nga hyji, dhe secili që ka dashuri ka lindur prej hyjit dhe hyjin e njeh. Kush nuk ka dashurinë nuk e ka njohur hyjin, sepse hyji është dashuri, dhe Zoti e tregoi dashurinë e tij për njerëzit pa dallim, duke dërguar në botë birin e tij, që ne të jetojmë në sajtë të tij. Në fakt kjo sepse ne kemi dashur Zotin, por ai na ka dashur ne dhe ka dërguar birin e vet si fli për mëkatet tona. Besimtarët kanë dëgjuar dhe mësuar nga shembulli i vet apostujve të Krishtit, të cilët nga dashuria për Krishtin dhe njerëzit sakrifikuan gjithçka që kishin, duke ua dhënë atyre që kishin më shumë nevojë.